pak kohë më parë në Tiranë, Fakulteti Mjekësisë me mbështetjen e Albania Health Fund inauguroi sallën e leksioneve me emrin William Johnson, I cili është themeluesi I kësaj organizate. Fjala e hapjes u mbajt nga rektori I Universitetit të Mjekësisë Tiranë, profesor doktor Arben Gjata. Ai theksoi sakrificën e doktor Johnson në një periudhë të vështirë për Shqipërinë, siç ishte ajo e vitit 1997, duke sjellë jo vetëm pajisje dhe medikamente, por dhe eksperiencën amerikane në vendin tonë. Ceremoni ishin të ftuar personalitete nga Universiteti Mjekësisë Tiranë, nga Shoqata Mjekësore Albania Health Fund e personalitete të tjera të vendit. Fjalën e mori dhe doktor Mark Johnston, I cili tregoi se pse doktor Johnson erdhi në Shqipëri. Dashuria për Perëndinë dhe dëshira për të shërbyer njerëzve ishin motive që e sollën në vendin tonë. Ai gjithashtu siguroi partneritetin midis Albania Health Fund, Fondi Shqiptar I Shëndetësisë me Fakultetin e Mjekësisë. As many of you know, Dr. Bill Johnson was a great surgeon. But what some of you may not know is he was also a very great man of God. He was a man of faith. And it's because he was a man of faith that he came to Albania, because it was his vision for Albania that he could share God's love to the Albanian people, because Bill was deeply convinced that God loved the Albanian people and that the Albanian people needed to experience God's love. And so the skill that Bill Johnson had was, is he was a great surgeon. And so he put together a team of like-minded people who shared the same faith and were convinced that God truly loves the Albanian people, and the expression of that love over the last 25 years has been coming back again and again with people who care, with equipment, and though we're a small group and we wish we had more money to give, we give what we can. And I can honestly say on behalf of our team who is with us this morning and the many, many teams that we have brought over the years is that we really care. We look forward to future collaboration and bringing the skills that we have and growing together. We have developed many friendships. Many people here I've known now for almost 25 years. And we thank you as a team. We thank you on behalf of Bill Johnson for the honor that you're giving him and for honoring the vision that he had for you. Thank you.
Në këtë inaugurim ishte e pranishme vajza William Johnson, Kristen Armstrong, e cila ishte për herë të parë në Shqipëri. Emocionuese ishte që kjo sallë leksionesh në qendrën spitalore universitare në Tiranë do të mbante emrin e babait të saj. Përshëndetje miqtë të familja 7, jemi zhvendosur këtu në auditorin që tashmë mban emrin William Johnson dhe kemi qenë në inaugurimin e kësaj sallë të re në Fakultetin e Mjekësisë. Ndërsa pranë meje është edhe Kristen Armstrong, e cila është vajza e Dr. Johnson, që ka ardhur në Shqipëri pikërisht për këtë event të inaugurimit të sallës. Kristen, welcome and it's a privilege to have you here. Përshëndetje. Glad to be nice të jem këtu. You heard a lot of stories about Albania from nga babai yt, ti ke dëgjuar shumë histori për Shqipërinë sepse ai erdhi këtu për herë të parë në vitin 1991, duke investuar me pajisjet për mjekësinë. Cila ishte përshtypja jote ose çfarë ideje krijove ti për këtë vend? Cilat janë përshtypjet e tua tani që ke ardhur dhe po e shef vetë situatën? Thank you for asking. Yeah, it's beautiful. Faleminderit për pyetjen. Është vend i bukur. Të shihe malet dhe detin nga avioni është shumë bukur. Nëna dhe babai kanë folur me shumë dashuri në zemrat e tyre për kohën në Shqipëri. E donin shumë Shqipërinë dhe njerëzit që njohën këtu. Had a great love for the Albanian people they got to know. What did I hear at first? I think çfarë dëgjova fillimisht? Dëgjova se sa e vështirë ishte për shqiptarët që jetonin këtu në vitin 1991. Në vitin 1992, i mati dëshironte fort që të kthehej dhe të ndante disa nga njohuritë e tij mjekësore, e po ashtu gjërat që ai dispononte në profesionin e tij në Amerikë. Të gjitha këto donte të shihte edhe këtu. A vazhdon të jetë njësoj situata tani si që ka përshkruar ai, apo ka ndryshuar gjërat? Very much so. I think he would be amazed and surprised. Paka shumë. Mendoj se ai do të mahnitej dhe habitej. Hoteli i këndshëm ku ne po qëndrojmë është i bukur. Dhe mua më kujtohet i mat kur tregonte se flinte në një dyshe me të ftohtë e të pashtruar brenda një shtroje kampingu. Ju e dini e tillë ishte situata në atë kohë. Por tani jo. Tani është shumë më mirë. Kështu mendoj. Being growing in a family like Johnson was a doctor and he I think të rritesh në një familje ku babai juaj Johnson ishte mjek, mos ka ndikuar kjo gjë në zgjedhjen e shtegut që ti ke ndjekur? Shtegut tim? A dëshiroje të studioje për mjekësi? Në fakt, kur isha fëmi, prindrit filluan të na merrnin në fëmijëve në Afrikë. Unë jam lindur dhe jam rritur në Kaliforni të Shteteve të Bashkuara. Por ai donte që të jetë të tjerëve atë që na kishte dhënë ne. Back to others what he had. Kështu kur isha 12 vjeç, ne u shpërkulëm në Afrikën Lindore në Kenya. Aty ishte një spital pa doktor dhe ai mësoi se atje nevojitej një. Prandaj na mori atje. Kur isha 18 vjeç, përfundova gjimnazin në Kenya dhe ai po më përgatiste për kirurgji. Pra po e ndihmoja në ndërhyrje, duke mbajtur gërshërët, duke mësuar të shepja plagët dhe madje të çaja pjesën abdominale. Kështu që ai po përpiqej të më binte që të bëhesha kirurgja. Ai mendonte se kjo do të ishte madhështore. Por unë isha më interesuar në atë që njerëzit mendonin, për jetën emocionale dhe mendore të tyre. Kjo ishte ajo që më tërhiqte. Dhe sa herë që kthesha në shtëpi nga universiteti, ai më thoshte: "Kristen, nuk është shumë vonë. Mund ta ndryshosh degën dhe të studiosh mjekësi, mendoje mirë." Dhe unë i thosha: "Babi është interesante, por mua më pëlqen psikologjia." Në fund ai ishte shumë i lumtur që unë zgjodha atë që doja si profesion. In the end he was very happy that I chose what I wanted, you know, for my profession. And what emotions? Çfarë emocionesh ndjeve ti kur pse ky auditor mori emrin e babait tënd? I'm very proud of my dad. Yeah. And jam shumë krenare për timat. Dhe kur shoh fytyrën e tij që buzqesh, kuptoj sa më mungon. E di që ai do të ishte shumë i lumtur nëse do të shihte një sallë mësimi kaq të bukur këtu. Ai do donte që të përdore nga shumë mjek për shumë vite për të dhënë mësime dhe për të ndarë njohuri mjekësore. And what is your encouragement to all of us? Cili është inkurajimi yt për gjithë ata që po e shohin këtë intervistë rreth ndjekjes së ëndrrës së tyre? Asaj që ata duan të bëjnë. So my dad, yes, was very much a visionary and always wanted us. Imat ishte shumë vizionar dhe gjithmonë donte që të ndiqnim ëndrrat tona.
Donde që të kishim një ide për atë që mund të jetë më mirë dhe çfarë mund të bëjmë ne që ajo ëndër të bëhet realitet. Ai e besonte se ne jemi këtu që të ndihmojmë ata që do të vinë pas nesh. Ndaj mendoj se ajo që ai do donte është që të ndërrojnë dhe të shohin se çfarë hapash mund të ndiqen drejt kësaj ëndre, dhe të ndihmojnë njerëz të tjerë ta përjetojnë këtë. And help the next people along to experience it. Yeah. Okay, you have been here in for a short time, but ti ke qenë këtu për një kohë të shkurtër, por ke mësuar disa fjalë shqip. Çfarë ke mësuar deri tani? Very few. So yeah, I don't want to say them, but yes. Mos më thuaj. Shumë pak fjalë. Nuk dua t'i them, por po, kam mësuar fjalët shumë mirë, baba im dhe faleminderit. Yeah, and faleminderit. Ju falenderoj. Ke mësuar fjalë të rëndësishme si fillim. Ishte kënaqësi të kishim këtu edhe shpresoj që ta shijosh qëndrimin në vendin tonë. Very much so. Thank you for all of this. Jam e sigurt për këtë. Faleminderit juve për të gjitha këto dhe e di që i mat është me ne në frym. Është dashuria e ti për Zotin dhe njerëzit që bëri atë të vazhdonte. Dhe jam e lumtur që jam këtu. Miq të programit Familja 7, faleminderit që qëndruat me ne dhe morët pak kohë për të ndjekur këtë intervist me Kristen Armstrong, vajza e Dr. Johnson, që është edhe themeluesi i Albanian Health Fund në Shqipëri. Albania Health Fund ka dhënë një kontribut të madh me pajisje dhe me mjek që kanë asistuar dhe kanë kryer vizita të ndryshme ndaj pacientëve. Bashpunimi i këtij fondacioni me Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë dhe Fakultetin e Mjekësisë daton prej vitit 1992. Misioni i fondit shëndetësor shqiptar është rritur shumë gjatë viteve me grupet e mjekëve e dentistëve që tregojnë dashurinë e Krishtit ndaj atyre që kanë më shumë nevojë.